Nga, djoni, pas kanë smojnë me fitimin e pitin, për kanë qafë. Qa dje ku i nga konën e tje, gjagja. Në mirë me botin i marveshe, e menë e thirat leun në ordin, edhe e bën një farë protokolli shtetëror, me shku këta me kombaj, me bileta business class, ta më ndë më honë në njërës të zinole VIP. E janë në ordin, atë të shkoborit, pa normal, se ndryshe kjo pashkan për qarësjet kësovës, nuk pashkan për privat. Shtrajtë, E me që djallin tanë akselon me shkuti aj që atëm me amount e po që akselon me shkuti djallin tanë. Djalli jam është, edhe kjo djalli Kosovës, këta përshkujmë për hotërët Kosovës, përshkujmë letë kino ose se të rion. I leo marrë një hotel matë mirë në 72 la, sotëpor, një suitë. Jo një suitë, kejtë katin jo merë, komplet katin, se kjo është protokoll shtetëror, edhe aj djalli jam është, nuk e djalli hujë.